Përshëndetje Angels, mirë se erdhe në një video tjetër të kanalit. Tim, përshëndetje Angels dhe nga unë, përshëndetje dhe nga Doni, përshëndetje dhe nga Jani, dhe nga Eleni që fle. Dhe përsëri kemi udhëtim këtë radhë, jemi gjithë bashkë, jemi dy makina, kështu që personat tjerë do ja u tregojmë pas pak, besoj se ja u merr mendja pak a shumë se kush janë, ku do shkojmë. Habibi, I'm coming to you. Dubai. Ku do shkojmë jani? Dubai. Dhe shkojmë në Dubai. Do me thënë, unë jam ajo që ju kam thënë që Dubai nuk bëhet në verë, mos e bëni kur në verë, dhe unë jam ajo bjondja që do të bëj përsëri këte udhëtim në verë. Por, po e bëjmë në verë sepse fëmit donin shumë që të shkonin në Dubai dhe të dimër fillojnë shkollat si Eli, si Agelo dhe Jani me Joanën fillojnë shkollat dhe Eleni fillon kupshin që erdhen, kështu që nuk mund të levizin gjatë dimrit më dhe donim që të shkonim diku me pushime dhe të gjithë shumica donin, do me thënë fëmit më shumë, donin në Dubai. Uroj mos të vdesim nga vapa se e dim që ben shumë vapë. Gjithsesi, temperaturat i pam dhe nuk është aq vapë sa ka qenë vjetë në Korri kur kam vajtë unë me Doni. E dini ju ndjekësat e vjetër që vlogu i parë, video e parë eshtë me Dubajnë, do me thënë kur kam hapë kanalin, video e parë ka qenë me Dubajnë, udhëtimi jonë në Dubaj. Dhe sot mbyllim një vit në YouTube, po bëjmë përsëri udhëtimin në Dubaj. Shiko Donie, me gjithë e di që nuk e kisha kuptuar tani, në shkovi mendja, për zotin. Përse? Video e parë është në Dubai. Po. Tani ne kemi mbyllë një vit në YouTube, kështu që po e festojmë në Dubai. Por, si fillim të shkojmë në Abu Dhabi dhe pas taj do ikim dorin 3 dit në Abu Dhabi dhe 4 dit në Dubai. Se njerë do ikim në Abu Dhabi? Po, njerë do ikim në Abu Dhabi apo Abu Dhabi quhet. Jo, në Dubai do ikim njerë. Tani e di ti apo e ti unë që kam bëllë biletat? Ma, në shumë pra. Së pëlqen, mirë, të të lejmë. Jo. Sa të është njërë zeri, Makile. Kemi ndaluar para se të nisemi normal në supermarket, kemi marrë disa udalleqe që të hamë gjatë rrugës deri në Rina, sepse e dinim që do ketë super trafik, kështu që ndodhi që në Shkodër kemi ndajtë sa ndajtë në 20 minuta vetëm Shkodër. Shumë trafik, shumë emigrant kanë ardhur, dhe prandaj bëhet shumë trafik. Kemi nisur të me thënë 5 orë para. 5 apo 6 orë para. 6 orë para jemi nisë. Që kemi fluturimin, do për thënë, se 6 gjysë kemi fluturimin, ne jemi nisë në 12 gjysë. Sepse kemi shumë frikë trafikun që do nazej. Para disa ditëve që vajtëm në Vlorë të Dasma, në Berat, në fali, sa atje vajtëm si fillim, kemi ndej 3-4 orë vetëm nga Shkodra deri në Tiranë. Për tani jemi mirë, për më mirë mos folë, se tani jemi mirë. Më thash që ka trafik, jemi mirë, dherë tani, do më thash Shkodër ndajtëm shumë. Tani sigur u hap pak rruga, po gjithës si e dim që lesh për shruj, do ketë prapë. Jani, ku jemi? Ha? Ku jemi? Në Tiranë. Se jemi në Tiranë? Nuk duhet ishim Tiranë, tani ku duhet ishim ne tani në këtë moment? Në Dubai. Në avion? Po. Por, në ndodhi ditë shka. Ishte anulluar fluturimi dhe na morën, do me thënë jemi lajmëruar vetëm momentin e fundit. 3-4 orë para. Etini! Kur ishim makinë, kur hapa u vlogun, sa po mbylla kamerën, më morën telefon dhe më thënë që ishte anulluar fluturimi. Dhe kishte vetëm me datë 22 që është shumë vonë. Pra nuk do shkojmë në Dubai. Zhgënjim, ishim në agjenci deri tani. Në fillim ishim na iku truri dhe po mundoheshim bëni maksimumin që tiknim sot ose ka ose nesër. Gjë që nuk bëheshe. Shiko, po do shkojmë në Malci. Edhe në Malci do rrim 7 ditë. Nuk më duhet gjë më. 6 ditë. Okej, do shikojmë. U mërzitëm pak si shumë. I pak, pak, po shumë. U mërzitëm shumë. Nese, nuk ka gjë. Do shkojmë herë tjetër. Nuk ishte e thënë që të shkonim në Dubai, nuk e di pse ka qenë ters, nuk e di kush na ka marrë mësysh, se vetëm kështu po e the. Shiko këtë këtu. Po gjithsesi nuk ka gjë, se vajza që është e gëzuar. Çdo si është ajo kafebodhi e kalo? Çdo pengesë për një arsye. Çdo gjë për një arsye.
Tani do shkojmë diku këtu në Tiranë, se erdhëm në Tiranë që të shkonim të agjencia dhe mundoheshim që të gjenim alternativa tjera për të ikur në Dubai. Gjë që nuk u bë, që ta bënim nisjen paktën nga një vend tjetër. Na tha dhe për në Athinë, gjithsesi presim akoma përgjigje që të na marrin telefon se ndoshta bëjmë nisjen nga Athina dhe të ikim me makinë në Athinë. Ti le të di më thotë ja. Fali si në Athinë. Çfarë do ajo vetë jani nuk do. Se janë shumë orë normal, që këtu ti kesh në Athinë dhe pastaj ti kesh në Dubai me avion, janë shumë orë. 10 orë plag, 10 orë. 10 orë do që të shkosh në Athinë ti. Nëse gjithsesi ska gjë, shëndet. Si sa pallati më. Shëndet, gjera që ndodhi. Imaginoni ta një fëmijë që e kishin ëndër të shkonin në Dubai, e kishin ëndër këtë udhëtim, kishin bërë kaq plane, dhe tani çdo gjë u prish. Ose ma jep numrin atij zotërisë të flasë. Telefon duhet të ndaloj. Okej, do më thani, më fal, po... Le, ka t'i zhjidhemi, konfirmojmë të zhjitha, do humbim vetëm një natë në Abu Dhabi, që shushur zotë ishe kishim bërë me mëngjesa të prenotimi dhe nuk ishte shumë lek, dhe do shtojmë një natë në Dubai, kaq. E kuptoj, e kuptoj. Po, po, duhet nese, shiko, duhet flasë njerë dhe me kunatin. Se është në mbas të mëngjes. Se është në mbas, nuk jemi në të njëjta makinë, kupton? Ok, po ta qëmi të shkruaj që t'ja tregosh dhe ati. Të kam qëllu dhe fotot që për biletat e zhjidhim, pa varësi që ato nuk na jo ofrojmë, ne do t'i presim biletat nga e para dhe pas 3 ditë është kur na cilë ne këtë është procedura jo na jo. Për ne zhjidhje në ofrojmë për ju. E kuptoj, e kuptoj. Në regull, ja të flasë pra me ata dhe të them. Hajde, qa. Hajde. Qa. Olala, ku thot a marim avionin e jo? Super dhe pësa. Në Serbi. Ti le pedi mu? Në lisoj njësi në Athinës. Të shkelu në Serbi? Së ka litera i në nga pa me ekiper në jo. Në, alithja, ne ka litera. Ja, mi kasu më aftin e fjeria. Qa të bëj? Për në Athinë nuk kishte, vetëm në Beogradi. Vetëm shako, nuk është puna mos, janë emigrantë që këthejen. E ditë që vetëm halin e trafikut që nuk qaj halin e se sa do bëj, kupton? Kalem me jo, me fare. Po me jo me zhëllet të kthej ato, ikim në shtator si njerëz. Ikim në shtator dhe torë si njerëz i presim dhe ashtë ndet. Leke që do marim, presim tjetër për në shtator. E tje se për toni, i ke për shumë e rrugën jam, që kesh ku presim. Hama, ku ikat? O Eli. Hama. Qo e zërin që të gjoj i veqaci? Qa, se janin ambas, o? Po, nuk janin ambas, ju. Jo, nuk e di, ku jeni? Po drejt, më lartë. A ki internet të njës lokacionin, Oeli? Nuk kam internet, e oton doja jemi. Hajde drejt lartë malores. Drejt lartë malores, haj. Zekull. Për ku njëse? Për ku? Për ku njëse, Eli? Sa po tundet avioni, e? Sa po tundet avioni, tiks. Tundet shumë. Nuk ka gjë. Ka gjë. Shëndeti. Do kënaqemi më shumë kur të shkojmë herë tjetër, jam bajeta. Të shkojmë vend tjetër, Dani. Ku do shkojmë, bobo? Ha buka ati. Ja, do Habib. Habibi? Habibi. Habibi. Do shkojmë si përfundime. E bërëm kod kastile këtë se vinim tani një drejt këtu. Po. Edhe do jeti direkt në Habibi. Do të vinim dhe në Tiranë, a? Po, prandaj e bërëm, prandaj e bërëm. Ne kemi vatë në gjdo këshu, do të vinim dhe në Tiranë. Kemi vatë, jo kemi vatë. Do të vinë të shikonim qikë që vinim në Tiranë. Natyrën të hanim jufka këtu me pul. Po, të hanim jufka me pul. Një i gjellë një këshu tavolin të shëndetshme. Po. Qa bën? Agjele. Agjele? Agjele. Agjele. Ndëshkojmë në Dubai. Agjele, ndëshkojmë në Dubai. E la do se me në kush. Këtu vjen në Tirana. Ajde, pra frikë. Pse? Gjabëm? Po sa e do? 190 mil leka. Mil leka? Jo, pa 500 mil leka atë ku ishit djema? Po. Po e di, po thash. Ka që ka paguar dhe jo. Po ki kanë zirë video. E shlirë dhe mirë, ajde një dhe ju të hani këtu. Gjeni, gjeni! Agele! Këtu është kojmë, Eli? Eli? Ne, në anulluan gjithë planet. Ne, në anullua... Gjithë planet. Gjithë planet. Dhe imaginoni që ta dini, e mësovëm në momentin e fundit që të venim në Rinas.
dhe ishim të tërë, ndaloj se ishim jemi dy makina dhe ndaluam, këshin marrë Dezën në telefon dhe i thanë që së mund të i kemi anullua i udhëtimi. Ne, vati babi ime në fakt doli jashtë nga makina që të mësoj qao bë pëse që ndalua makinën dhe vjen brenda në makina dhe jo, Dubai s'ka. Ne kishim ngelur të tërë, kishim pushuar shok, ishim përgatitur. Në fakt, si kthehet kamera, Oli? Kështu? Oli? Ja. Jo, do ta kthej që të tregoj edhe këpucët që mora na Angeli. Këto, sandalet, si quhet? Sandalet, po. Dhe kisha marrë dhe këto se i mora për Dubajin, se më pëlqejnë shumë. Edhe unë isha përgatitur mërë smiri, kisha shkuar në këto qendra tregtare, shkova Bleva, atë Angelin që ka marrë gjithë dyqanin. Dhe si përfundim... Plana. Dhe si përfundim, në momentin kur po shkonim në Rinas, na mori në telefon edhe dhe thanë u anullua fluturimi. Si mund të ndihemi ne? Sa keq mund të ndihemi ne në ato momente? Ishim të tërë, pa qef, unë flota të rrugës që unë s'flej shumë. Isha... Kemi ndëgjur 3 orë, se shkuam edhe njërë, me pasaj shkuam të kë agjensia turistike që mbyllo. Po, shkuam ati se... Dhe ndetëm 3 orë vetëm të kë agjensia. Vetëm të... Dhe unë me Jonën ishim në makinë, të tjerët ishim në ndhe, me kondicionerë gjitha, ne puna merë ishte frima në makinë. Edhe... Përjetuam një gjë shumë... Po, shumë të keqë. Shumë të keqë. Edhe kishim nevoj të shkonim në toalet dhe nuk gjenim... Dhe lëmë të Big Marketi dhe morëm dhe patatina, që s'ka plot... Gjithë marketin, këshu që të ishim përgatitur për udhëtimin... Dhe i hëngrëm gjitha rrugës... Gjismat i hëngrëm rrugës... Këshim pyrë uj, bravo, këshu që nuk ndurorim dot, gjitha. Barku ishte bërë, po, dhe... Sidomos bas përpin shumë uj, se pipim nga dy shishe uj. Dy shishe uj, dhe po. Bravo, edhe golden. Dhe bravo dhe. Po ishte gjame keqe, se ndodhin, normalisht që ndodhin gjera më të këqia, se kjo, po tani, kur bën një plan edhe ke një udhëtim, dhe në momentin të fundit, sa hajt, do më thëmë, po të thajnë një javë para, dy, thua hajt, okej, një herë tjetër. Por në momentin e fundit, sa po afashin në rinjas. Se nuk është vetëm që, okej, nuk vatëm, është dhe halli lekut, se është dhe kjo, do thoni jo për ne, se ne jemi fëmit, po... Ne, se ti tani je... Tani unë jam në 19 vjeqe, në ti nuk më duket. Shkruajni në koment, më duket që jam në 19 vjeqe. Fare. Nuk më duket. Shëse e voçkëll jam, më nëzit pak. E voçkëll. Shëse e voçkëll është. E me voçkëll. Do me thënë, për të abim një krasin një me mua. U, Eli është me gjada mua. Në fakt, për të abim krasin me ti. Ja, për të. Këse e kam. Ja. Shkoni, sigur Eli është... Me madhe, se duken fare në 19 vjeqon. Por unë besoj, Joana, që gjdo e keqe e ka njët mirë dhe gjdo e mirë e ka njët keqe. Normal që gjdo e keqe, në fakt, gjdo gjë bet për një arsye. Zbërë që këtu? Qa bërë ati, Eleni? Eleni, do të përta si qa gjë, Eleni, ajde këtu shpejt. Eleni, ku po të lullet. S'la lullet në lokal. Por zotin... Donë, për zotin, ola ta kukse. Ja, një, disi ishta që plot ishte. Eleni, ja, adikë! Ja, përshë gjitha lullet, e? No! No! Leni, një kuput e lullet. Haj. No! Ti no? O, që jam mama lulluja. Ela, pame. No, no. Do ikim? No. A bu dhe da e da, lama në me ka. I ku pute lullet? No. Come on. I ti? Ela, Leni. Lidhen i ki lulludhi. Shkene. Si bëri lullet e Leni. Go. Tanir ne? Kemi një lajmë të mirë për ju, sepse ne do shkojmë në? Në? Abi dhe Dubai! Tanë pra si për fundim do shkojmë?
E mbyllëm për në... Fajtësi në janë të jetës ndodhin, po shi që zotin ndodhin këto këshu që janë fajtësi të kota, do me thënë jo këshu. Gjërat vogla, po. Gjërat vogla. Edhe... Do nisëm i nesër për Dubaj, pra. Do shkojmë, sot dorim në Shkodër, do këthejmë në Shkodër. Do shkojmë nesër në... Kosovë dhe në... Do kalojmë në Kosovë dhe në Serbi. Do kalojmë në Malizi. A, do kalojmë në Malizi dhe në Serbia. Do shkojmë në Serbi dhe do nisëm nga Serbia. Super. Do lodhemi, do këputëmi se shumë orë, po gjithësi... Ska një rëndësi ka të shkojmë, se ne tam. Taksi është dhe ajo, po jo, si të një udhëtim. Një udhëtim është dhe ajo, do shikojmë gjëra të ndryshme, dhe më në fund do arrim tek destinacioni që donim. Që donim. Po. Tham, o do vemi, o do plasim. O plasim vdiqa. Nuk tham des, nuk tham problemin që na ndodhi, për arsyen që nuk ishte një zog e bëri tek këtë. Një pul, një pulaç. Një zog, ç'a pulë moj. Ishte fut zog tek avioni, tek ato, te motori avionit, dhe prandaj nuk e... Nejse, të tani të shkojmë e teku, kështu që... Do ju marim të nejmë atje që farë do marim. Unë i thash mami, të bëjt, një është një loj të të teku. Të teku është, duke, që është dhe një kinema e frikshme, që vëndë të qatë frikshme, e tunde në kariket, këshu në zjerë rujë frinarë. Dhe kamera. Edhe të e bëjt, po, 2000 lek personi. Po? Po. Nuk e t'i ashtu, po 2000 lek personi. Se ke provuar, Jona? Jo, kam dëgjuar kështu, review. Që është... Sa super. Eleni? Së fundmi... Nuk morëm asgjë në tegu. Provuam ca gjëra në Zara, jo në Zara, në Stradivarius. Po, s'kishte asgjë. Kot fare. Më mirë. Asgjë vetëm e bukur ishte, nga, domethënë Zara ne kishin qarë shumë të bukur, por rrova s'kishte fare. Ta do të ato që ishin shumë të shtrenjtë. Kështu që mos ankohen fare për çmimet tek Angel, se kemi shumë lirë. Domethënë i kemi falë, fare. I kemi dhe më të bukra. Dhe më të bukra, po. Sido mos tani qa koleksioni do sjeli, në vjesh do ju i këtruri, tjeni të sigurt. Ose të këzore dhe këto, ishë sikur kishtë të njëjtat. Po, të njëjtat roba. Dhe shumë shtrejnë. Dhe shtrejnë shumë. Shumë shtrejnë. Dhe kur dalja? Si javlen, nuk javlen fare. Dhe tani nisemi për në Shkodër. Apo jo? Po. Dhe shoferia jo në Zdezi. Po gjeti shoferia dalje në dalje, se s'po më duke të bëra një rënduar të bukur. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Tuç. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ku po shkojmë? Nisemi për në Serbi. Uroj të dashkojmë barë. Ku do shkojmë, Eleni? Eleni, ku do ikim? O, Dubaj, që se... Përshëndetje! Për ku jeni? Serbi dhe pasatën në Dubaj. S'po na e varë një fare? Apo s'na njifni? Ku të një fundi? S'më njif na Youtube-i? Fare. Nuk na njofi nga gati. E di? Nuk na njofin. Bënë se kur janë këshu janë. Kur ti lem ne targën këtu dhe ti kim t'ja fusim për Serbi, pa i ten se ti kim vetë në Dubaj. E bëjmë ne të? E bëjmë, e bëjmë. Ne? Jemi të shmandur, imagino. Po i kim Serbi që ti kim Dubaj. Po, sa të që mundur a ki jemi. Shikori ku fle Agelo. Ja ku fle Agelo. Ishte dhe Jani shtrirë, tu dhe Eleni, po u zhuan. Agele! Agele! O, Agile! Kemi ndaluar për pak pushim
Ja, këtu është dhe Dezi. Për të mbledhur diçka. Dhe për të mbledhur dhe diçka, këtu është Lalaj. Oh, shiko, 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 që e mollë. Sa bukur që është këtej. E din ku ndodhemi? Në Malzi. Po. Ja dhe Lalaj. Ka shumë, është shumë bukur në fakt se shpirat janë veç e veç. Janë molla. Mol serbe. I kanë gjë këta apo janë si pronar? Tu kemi ndaluar. Okej, ndodhemi akoma rrugës. Në Serbi, kemi hirë në Serbi. Dhe nuk kam barim kjo rruga. Barim nuk qëhet. Nuk baron. Nuk baron kjo rrugë. Kemi sa orë? Po thuaj se 6 orë. Kemi 6 orë. Akoma jemi në rrugë dhe kemi akoma 3 orë. A, 2 orë gjysmë për të vajtur në aeroport. Dezi është lodhur jashtë mase. El nuk është lodhur fare. Dezi është lodhur më shumë. Fjeta se isha shumë e lodhur nga dita e djeshme në fakt. Vetëm ti në fakt ishi ti. Po, po unë isha, unë u lodha pak më shumë se ju. Po, mami është shumë e fat që ka mua me Joane në makinë, se ka muzik free. Po, mua më ka e kur zëri, jam është gjyrë zëri. Po, pak të më zë gjumi se ka këto dyre. Normal, mam, thuaj që talenti kemi, thuaj që talenti kemi. Talent për të shpuar veshët kemi, për zonë. Neve, ne. Ta vërtetojm tani në publik. Ne bëjm. Ta vërtetojm në publik se çata lenti kemi. Ne bëjm faras live. Hajde, çka kënga do këndojm? Çka kënga do këndojm? Çka kënga do këndojm? Jo, bëhem i rezili. Jore. Çka kënga? Çka kënga? Ha, pësuaj. Në një problem. Jo, jo. Ajo, ajo e. Fëlloza, moj fëlloza. Fëlloza. Ç'është fëlloza? Fëlloza. Fëlloza e Altinit. Ah, me lule, moj. Me lule, me balule. Me lule, moj bardule. Ma ke! Jo, jo, jo. Si është ajo? Me lule, moj bardule. Ajo e fillon, si fillon ajo pjesë? No. Ja. Këtë të pjesë story, moj. Ajo pola fëllëzës, ajo më të gjoj, do t'a vras bilbilin, dhe pas taj do këndoj. Turu, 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 turu. Wow! Të bëjmë një kështë opera? Opera! Të bëjmë një opera! Jam! Jetë të mërëme! Një! Dë! Do bëjmë atë pjesë në Elgit Dodës! Kemi ardhur në aeroport, jemi të vdekur, të lodhur. 9 orë rrugë kemi bërë deri këtu. Tani jemi të aeroporti me lodhur që ekziston, besoj. Në Serbis, morëm edhe disa sandwichet të ngrejt. Nga Serbia është edhe dhe? Unë nuk mora se nuk e di çdo gjë më vjen këtu si klet. Me qa shikoj, u zura dhe me një grua. Të qenë se më vinte shumë gjumë, daruam në një vend, se isha në timon. Na. Urdoro. E më të që. Gjitha të tjera me këta. Dalova që të merja kafe, të jona që në ndodhi. Jona poha. Dhe nuk gjeta kafe, po mbora një pije. Dhe ajo, që nuk ishte njëri. Dhe zonja, i tha Deza që do në të vete në banjë. Dhe i tha, po ka banjë, po në do dhe në banjë. Dhe i tha ajo që jo, jo, i bëndë këshu. Jo, jo, s'ka banjë, të burtiste. Prisë që qatë e lejtë. Kishte banjo, si përfundim, kishte se ishte lokal me karrige, me tavolina, dhe po thjesht nuk donte se të gjopi shqip. Nuk e shave? Dhe nuk e shava, durova, jani. Pastaj pyta dy burra, ku është banja, ta më thanë është lartë, më tërguan ku është, edhe ajo e pa që më tërguan të burra dhe doli bërti se jo, banjo në gjuën në sërbishte, dhe më thanë, vëllon të shantë, në shtatoshte. Sanduichet e sërbise, si duke në ardi? Ta nam si serbët. Me kalusë. Jo se ankor me qmimet e jugut.
Mos të ankohe. Se të pakëtë një kemi... 30 euro, 2 sandwich. 2 sandwich, e shi qa sandwich? 10 euro, një salat. Shikojnë. E shikojnë. Të pakëtë një amë të mira. Që ke për të thënë? Që është kompania me lodhur që egzistën në botë. Jo, kësë është me lodhur, nuk e ditu me thënë. Këto gjera që përna ndodhin ka që tërës, nuk e keni idejnë. E kishim fluturimin në 6:20 edhe shtyrë në 10:20 të darkës, do me thënë duhet rime 3-4 orë tjera këtu. Edhe prap kam frikë se mund të shtyrë për sëri. Do me thënë, humbëm biletat e djeshme, se u kanceluan. Okej, okay, blevëm biletat të reja. Për në Serbi. Për në Serbi, kemi udhëtuar 10 orë deri në Serbi. Edhe tani ka orari shtesë, do me thënë është ndruar orari. Eshtë të bësh namin, apo jo? Jo, kjo... Nuk e ti do me thënë, që ti do të në ndodhi? Si ti? Ka që tërës. Kompania Wizz është, ju kam dhe një mjerë, mos të udhëtoni me atë. Okej, okay, unë ja u them juve, po vetë nuk e bej, kështu që... Mos udhëtoni me atë. Vetë. I primë pa më shumë lek, edhe i kënë me njërë në një kompani tjetër. Po, për sotin 100 tërë më mirë të kishim dhenë më shumë, po. E di që kishim paguar. Si je? Shumë mirë, më mirë nga kur. Shikoni pak si refugjat jemi këtu. Ta mam si refugjat jemi mbledhur. Si përfundim do ikim apo jo? Se nuk e ti si kur lozin me ne na duket. O mama, se di. Sa orë do qëndrojmë akoma? Nuk e di. Ti e ke faj. Se kam mu faj. Ti e ke faj. Presim në rrallë, sa orë presim këto, Jani? Një orë ka vajt, apo jo? Qa të desh Dubai? Kam arruar të thim, Jani ka për të parë shtetin avion. Ke frikë? Jo. Pak të ndo kemi qatë të qeshin avion. I thash pa me të më një bilat që të flikë gjumë. Do marri një qetë sus, t'ja fuzi gjumë, Jani. Gja gjithu dhëtimi. Po kush do të lesë, të leo në të gjumë? Jo, si. Bile do të letë të dritarja që të shikoj. Jo. Ndë ikim në ora nënë. Do ikim nga po e din, do ikim në orën 10 në pajnë qëre. 9:25. Mos ulltoni kur me Wizz. Mos ulltoni kur me Wizz. Leni. Do ikim? Du. Në pritja koma... Qo më të qështë? Sa të tu më të? Mamë, në shtë kari kua.